Në Shkup ka vazhduar hedhja bombave ngjyra-ngjyra kundër ndërtesave qeveritare nga ana e protestuesve në kuadër të asaje që ata e quajnë revolucion me ngjyra. Caki proteste së fundit kundër qeveris ishte selia e prokurorisë. Prej 12 prillit, mira njerëz kanë marshuar çdo natë dhe kanë hedhur bomba ngjyra-ngjyra në ndërtesa dhe monumente, të cilat aktivistët i konsiderojnë simbole të sistemit të korruptuar. Shumë njerëz kanë filluar të japin donacione për të mbështetur protestuesit. E gjithë kjo filloi pasi presidenti Gjorgji Ivanov i ka amnistuar disa politikanë dhe zyrtarë të qeverisë të përfshirë në aferën e përgjimit të gjërë dhe skandale të korrupsionit.